Kanali Gjerman RTL e kam gjetë në arkiva, sepse ma ka dërgu një gjelbrosh. Ju kishit qenë pjesë e një prej emisioneve të RTL-it 25 vite më parë. Po. Edhe nga biseda që kanë zhvilluar udhëhecit e emisionit, show televiziv me ju, më pas sikur janë shkaktu do turbulenca, do keq interpretime, mundesh me na tregu me pak fjalë çka bëhet fjalë? Më saktësisht këto. E një shqiponjë këtu po e shoh, një kornizë shqiponjë në duar. Ky ka qenë lloj kuizi televiziv apo jo? Ky ka qenë një lloj, në fakt un kam blerë një kartë në postë në Belgjikë, Robi. Aha. Në Bruxelles. Kur e kam grevish kartën, më kanë rrat tre televizorat që kanë tregon të automatikisht se unë do të kaloja në televizor për ta sjell atë rrotën që është shefti mrapa. Po. Dhe përpara se të shkoj aty, më janë propozuar nga disa biznese, shumë atë mëdha parash për të quar një tort, për shamë, një gatuo, si të thejnë ju në Kosovë. Një qka të lutëm se së ndëgjova? Një tort, tort. Ah, okay, një tort, tort, shumë në regull. Po, unë kam refuzur çdo lloj çmimi për ta quar se ishte hera parë që një shqiptar dilte në radio televizionin RTL Belg, për ta quar stemen e shtetit më të ri në botë, Kosova Republikë. Mrekullu. Si dhe një shishe me konjak Skënderbeu. A, va. Edhe të nesër me në qëfar ndodhi? Pa, aty të më ishte e rapar që në radio televizionin në RTL prezentoj Republika e Kosovës. Për 10 minuta arjesht ne kemi folë vetëm për qeshtin Kosovës dhe qeshtin shqiptarën për gjithësi, se si kumbi shqiptarë u nda në vitin 1913 në 5 shtete, okay. Pa drejtësisht. Dhe proklamuam se në shtet në Evropë është një shteti që quhet Republika e Kosovës. Pa. Pastaj të hënën, ky emision është emituar shtunën darkë, të hënën ka protestuar Federata Ruse, Republika e Greqisë, Federata Jugoslave, se RTL Belg është përdorë për propagandë politike, okay. Dhe sidomos për të shkatruar një shtet siç ishte Jugoslavia, e cila faktikisht vesh po shkatruaj, ishte shkërbuq. Këtu është kjo dhurata që i ke dërgu simbolin. Kjo është dhurata dhe ka bën një më të lumtë në atë momentin. Republika Kosovës shkruan 2/7/1990. Po. 2/1990. Më thonë, kjo ka qenë shkaktare reagimeve të shumë të në atë kohë. Po. Dhe Robi, jam këtësnu me jetë. Edhe sot i kom dokumentat në shtëpi, të cilat mi ka dhënë policia kriminale belge, sepse është përgju telefoni dhe është dalë se jam kësu drejt për drejt, pa. Me vdekje. Më kanë thënë edhe gjuhën shqipe, do të vlujmë si kafe në mujë. Ava.